Mirëmëngjes, dashurë shikues, kanë dëgjues të radios kanë 92.9 FM. Ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili ka gdhier, domethënë, le të themi mirë, vazhdon të jetë mirë. Në fakt temperaturat sot bien me 2 gradë krahas. Do të bëhemi gati për një javë me shi edhe me një rënje të ndjeshme temperaturave. Domethënë, nuk është se do jemi për xhupa në dimër, por që krahasuar me çka kaluam këtë fundjavë, rënja është goxha e ndjeshme, kështu që kujdes. Bëhuni gati për rrufë të gjithë. Të dashur miqë, ne sot të jemi hënë, data është 15 prill 2024, eksakte ora 7 pa pak sekonda, dhe si çdo mëngjesit e mos harroni dhe nxitoni dashur miqë një orë më parë për të prenotuar numrin tuaj në 069 40 41 003 069 40 41 003. Tema duhet këtë dalë tash për në ekran, është një temë, është një ngjarje, domethënë është emra konkret, por që mund edhe të përgjithsohet, lidhur me emigrantët tan jashtë. Ka të bëjë kjo. Fëmijët e shpresës dhe qeremit në moshën 2 dhe 4 vjeçare kanë emigruar në Francë. Sot, 18 dhe 20 vjeç, ata thonë, më shumë se shqiptar, ndihemi francez. Kur e thua dhe kur e dëgjoj, më thonë se si të vjen. Të vjen keq apo të vjen mirë, nuk e di. Dhe pyetja është, ky është problemi i madh apo ç'i problem ka? Pra, tash më janë 18 dhe 20 vjeç, kanë emigruar që 2 dhe 4 vjeç në Francë, dhe thot, se ti problemi, unë ndihem më shumë francez. Kalamajt, ju e qeremin dhe shpresa. Ky është një problem i madh apo ç'i problem ka? Kjo është një pyetje të cilës, domethënë argumenta të cilës mund të qëndrojnë nga dy anët, si pro dhe kundër. Ndaj, sidoqoftë, jeni të mirë se ardhur në 069 40 41 003. Filluan programin. Sa të bukura që janë këto këngë. Të mirë, me telefonata në mëngjesi. Mirë mëngjes telefonata. Mirë mëngjes. Kush jeni nga Prishti? Edhe një herë dëgjova. Çalëmsi. Mirë, hajde provojmë dorën. Dora, ha me zemra. Mirëmëngjes Aldo. Çfarë bëhet mi? Kemi ardhur në fakt në Allias. Në Allias, çfarë do aty? Allias edhe kemi ardhur në fakt për Zotin Manush Aldo. Çfarë ka Manushi mi? Duar që sot ka ditëlindjen edhe jo. 39 vjeç. U tha mi, po kusha? Apo sa themi dot kusha bën? Jo, do ta zgjidhim bashkërisht më vonë. E marrë, është mirë. Okej. Okay. Kemi në katërka. Urgjente. Patjetër. Çfarë ka dimi? Kat katërt. Okej, okay. nisu. Mirë. Okej, okay. Mos masim ko, më mirë muzikë, se sa të bëjmë më abit e kotë, dhe më thënë. Ecim. Ora fikse është 7.4 minuta. 069-2021-003. Sa më shpejta që më mirë. Mirë shumë, më të dhe. Dora e me dy? Po këtu jemi ando. I bjëm dërës. Aha. Bjëm dërës i dërës. Jemi në stëpir. Aha. Në fakt, Zotë Manush, Aldo është komandant edhe dëshkim në dërën e duhu, sepse mund është për të motive në namurin komtarë. Komandant i kujtë është? Jo, Zotri jashtë komandant, po i kujtë? Jo, është palatë në i vjetër, të ma i ka zbukuar vetë, besoj. Komandant palati? U më them komandant i kujtë? Palati është i gjithëve. Në regull, erda po së gjitha, po. Hami, ka njëri apo ja? Ja, ti bim edhe njërë. Sa është orë? Mërë gjithësi, ti nërë për Zotin Manush. A, po mund të flasim bashkë? Momentali Zotin Manush... Sa është, për gjumë? Nuk është këtu, për mund të flasim dhe djalin e ti. Po djalin së të... Oke. Mirë mëgjes, la. Mirëmëngjes. Yes. Na kanë dhënë emrin tuaj, numrin tuaj, shpinën tuaj për të sjellë një dhuratë sot Manushi ka ditëlindje vëlla. Po. T'ja lëm këtu? Po. T'ja lëm këtu. T'ja lëm. Jam djalë vet. Ai çuni, atë 100 plagu. Faleminderit. 100 dhe 100. Ne na sollën këtu, më thonë, na thanë që kështu, jemi ani Manushit. Okej. Okay. Është një dhuratë. Faleminderit shumë. E ke nga shoqënia punës. Bravo. Hajde vllai, takzoni edhe shnet me gjitha. Faleminderit. Hajde vllai, shrof. Mirë shumë, provojmë telefonata, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes telefonata. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Kush jeni nga Fisti? Mirela nga Tirana. Ha, Mirela.
Po, edhe unë kam, jam këtu nga Franca, dhe më duk që është tje interesante për të komunikuar për të tjetë. A, rastësi që edhe tje këtu nga Franca. Rastësi. Jam rikëtër për prindit për pak kohë, kemi komunikuar edhe tjetër bashkë për një tjetër. Me thonë të drejtën, e njëta gjëndo dhe me kalemajtë a mi. Ndjehen më shumë aty ku jetojnë, se sa ndjehen shqiptar nga origjina e tyre. E marrë. Mendoj dy arsye thelbësore. Të paktën nga çfarë diskutojmë dhe me kalamajt. Kur vinë në Shqipëri ndihen të frustruar në kuptimin që më fal kalamajt, çfarë mos e bëj djalë. Atëra, çuni im është 25 vjeç, gota është 21. Çi që non, u ritën, a? Patjetër, i kanë goa, u ritëm dhe ne, u ritëm dhe ne. Po po po. Po po çuni burr, aha. Të kemi shëndetin. Ato thoj, ato thoj. Pra ndihem më shumë francezë, edhe ti e qënë normal e këta, po? Apo është, apo është mangësia juaj si prinder në? Ja, atërët. Ja, atërët. Ka dy gjëra. E para, do më thëmë sfarë diskutojme për mijët, është qip flasin që gjithë kohës në shpi. Nuk edhe jashtë, jë ndihen mirë ku flasin në shqipë. Nuk e kemi humbur së disa njerës të tjera, së sa shofim edhe njerës të kanë emigruar. E kuptoj. E kanë humbë gjunë e tyre. Jo, nuk është kjo. Problemi është tek fakti kur vinë në Shqipëri ndihen të frustruar, ndihen nuk të, le të themi në thonjza të shkelur me këmbë. Pse valla po kushin gjet? Nuk është puna që shkojnë në një institucion, nuk gjejnë përgjigjen e duhur, ndihen të fyer. Jo më larg se sa para festës që kishën për Bajram, ne erdhën ke shtëpi të gjyshërve, ndjen ta komshiu punonte në orën 2 të drekës. Kemi thirr policin, vjen policia e po çfarë ti bëjmë ne? E ke parasysh ja këto janë ato që. Je marrësh vetëm se njerëzit thon për kaqe? I për kaqe? Po kjo është gjëja kryesore, kjo është jetesa. Kjo është katrimi i nervave që mpik mëngjesit sa deri nga shtëpia. Është qartë, qartë. Hecën në trotuar, duhet të thuash jetë të lutem, ma mund të kaloj se hecën 4 veta, 5 veta, sikur më qen kope, sikur më qen qytet. Ma, nëse juam kope, juam paketë. Pa, po. Sen kokën tjetër sot. Të skeru ku të ecësh, ja këtu në hapi sy. Ja këtu gjërat e vogla të bëjnë të mos nihesh. E qartë. Këtnar për atë që ja. Mi pranosh. Mendimi yt, do mendimi yt. Okej. Po që kemi degraduar si shoqëri këtë e shohim për ditë dhe më vjen keq, më vjen keq, më vjen keq. Zemra, unë falenderoj shumë për këtë telefonat. Dhe unë të falenderoj. Gjithë të mirat, dashur, gjithë të mirat. Provojmë telefonatën tjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Kush jeni nga Flisti? Lazari nga Divjaka. Lazari si jeti, mirja? Mirë si jeti, si e kalove? Por bukuri, urdoj dashur. Edhe këto tema shu gjithmon tema nda dhe. Nga ta zësh? Me mund ta zëm edhe kështu. Zëre? Qose nuk... Bujrum. Ata fëmi edhe kanë të drejt. Po pse më lëpas kanë drejt e ta? Po ata kanë të drejt për arsye se jetan jenë akoma student. Janë të degjel. Janë zënës. Janë zënës, për një jetë normale si gjithë të tjerët. Edhe e kanë qikë ma, do në regu, jetë ande është ma e qetë, është ma shku dhe student. Nuk kanë filluar të punojnë, nuk kanë filluar të ndjenë atë frustimin që i bëhet që, të mos e shqiptarësh, kuel albaneze. Albaneze, pasi. Janë... Nuk e kam provuar. Por unë do të thosha këtë, unë kam provuar jetën jashtë. Edhe në pozicione të ndryshme. Po jo, jo. Po përsëri isha fol albaneze. Okej, okay, ti e ti më dha, unë po flas për ta dy. Këta të dy, më kupton, nuk janë akoma në... A, se të thua që më vonë do bënë shqiptar, pra diskutim, nuk t'jenë. Po, jo, ne etiketën e kemi, kudo që t'jemi, a? Okay. Ne, dhe njësa të vdesim, ne dhe brezatar, po, jemi shqiptar dhe ngele një shqiptar. Kemi atë vaksinën dhe shpatla, po? Kemi i targën mbi shpatla. E, kemi dhe shpatla. Por t'ja u lëmë atyre, unë firje do të bëhet gjithë familjeve, të gjithë shqiptarë. Po, pse t'i bëjtë firje në? Që mos të harrojnë se a shqiptarë. Po, nuk bëjtë fjallë për harrim, orë zotri. Nuk ndihem të shqiptarë, s'ndihem la shqiptarë. Po, mjëma, akoma është i ri, a i nuk ndihem shqiptarë për arsye se po bën një jetë studentore. Qëfaj e ka i shqiptarë?
Ai s'ka faj, më kupton, ai nuk e ashtu. I kujtë është faj? Nuk arrin të ndaj kush është... A, më vonë do bëhet, thuati? Më vonë ai do të kuptoj që ai është me gjithësë shqiptar dhe Shqipria është... Ndoshta, si shtu ati. Faleminderit shumë, vlla. Telefonata në mëngjesi. Në mëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Beti nga Tirana. Beti, me Beti, hami. Nuk është asnjë problem se nuk ndihet shqiptar, sepse duhet të jemi objektiv. Sot bota është në lëvizje. Normal. Sot bota është zvogluar. Sot nuk ka ishull të banuar që mos jeshin shqiptar. Mm-hmm. Dhe pa tjetër përdesa jeton në një vend tjetër, është i detyruar që në nështrohet, sepse me atë është në kontakt kulturës me mënyrën e të jetuar, i sfidin e jetesës, kulturën, por ai nuk është se në brendësinë e tij do ta harojë qoftë prindi ka influencuar që origjina e tij siç janë arbëreshët. Origjina para muhabeti do e kujtoj, pa diskutim. Dhe po. Edhe një kulinari siç janë ne Halloweenin se kemi njohur dikur, ja sot çka si futen kulturat, si rezultati. E kuptoj. Pra ti thua diçka normale, mund të ndodh. Është diçka më se normale sepse normal. nuk i eviton dot. E qartë. Ka një fëmijë 2 dhe 5 vjeç, aty është rrica, aty mund. E kuptova. Ja kalof. Mirë motor, shumë faleminderit. Tema hako gjatë diskutim. Ndaj bujrum. 069 40 41 003. Shumë. Telefonata në mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga Prishti? Jam Albatrosi, po marrim promovendin nga Miloti. Respekt. Çfarë bëhet më? Disa do vjetë gjithë temën, shumë interesante kjo tema, Aldo, dhe është një muhabet që kovet fundit po e bëjmë me së cilin një mikë. Por të edhe? Me së cilin. Përgjën. Aha, po të gjoj? Po, është një temë që bëjmë me pospotuise me së cilin mikë këto ditë, që së cilin prej nesh e ka dikë jashtë, elemajt janë rritër, po rritën, edhe janë ato dilema së si duhet cilës. Unë mendoj që në momenti kur dikush ka dalë nga Adheu edhe ka vendosur që ta vazhdoj jetën e ti komplet atje, do më thënë me familje, të qoj fëmijit në shkollë, po si më? Të integrohet në shoqëri, shqiptar mund tjetë brezi i parë, ndoshta dhe brezi i dytë, pastaj fillon ajo që ka ndodhur kudo në botë, njerëzit fillojnë të integrohen, të asimilohen. Është gjëja më normale e mosh, sikur doni të ngelin shqiptarët ato rrinin këtu, tash dikush thotë ka i nga halli, ka i nga nevoja. Nëse më edhe nga qefi mund këtë shansi. Po shansi, po ai nuk ka dashur që të vazhdoj jetën këtu. Tash ajo që ka njerëzit mund të bëjmë është sa mund t'i ruajmë ne lidhjet si komunitet, se për shembull ti ke irlandez në Amerikë që janë 300 vjet atje. Po mirë. Që nga 1700-a. Është lobi. Edhe presidenti është irlandez, po ai vetëm jam amerikan me origjinë irlandeze. Po i ruaj lidhjet. Është edhe lobi shqiptar atë, mos harro këtë. Kan, do në çdo shtet i botës ka lobi atje, s'ka lidhje. Jo, por jo nuk është ashtu, mendoj që ne nuk i kushtojmë shumë rëndësi, tek tash kemi filluar pak t'i kushtojmë rëndësi. Me mosh. Me mosh do gjë burr, dieta e muhabet. Ja nuk është vetëm me mosh, nuk është vetëm me mosh, ardhë po është. Jo, e kështë kallën me mosh emigracioni. Do me thënë, ne emigrimin e fillum nga 90-ta, ata kam fillu shekë për para. Me gjithë emigracion kemi pas 10-11, jo Korça e, Shkodra e, ka nik prej shekuish. O, Albatros, një pyetje ka bon dha, do me thënë, okej, është kërë normale, a i thotë, i go, mlerë hatu një në francez. Pa marësisht që mund jetë me pasaportë shqiptare, mund të ketë dy në shtesi. Apo jo? Ndje më shumë francezët. Mendoj që një do të shikojmë përvojat e vendeve tjera. Për shembull Kroacia, e cila ka një diasporë shumë të shpërndarë, më të shpërndarë se ne. Ka vend në botë që nuk ka komunitete të mëdha me morve. Ka aspektet të zhvilluara ku vjen me Kroatë. Ata e kanë bërë një ligj, që se cili njeri i cili mund ta dëshmojë origjinën kroate, mund të aplikoj për pasaportë e ka pështetje në shtetit kroatë në qëfar do që do. E qartë, vetëm se, ky robi ka të drejtë votojnë në Shqipëria, apo ja? Asha të në janë ato që regulohen, për shamull, nëse bëdë fjalla për demokracitë të ndryshme, alë do kanë sistemet të ndryshme. E kuptova. Për shamull,
Në ka disa vende që i lejojnë të jetojnë të votojnë vetëm ata që janë aty. E kuptoj. Por lidhje duhet gjetur mënyra, këto janë muhabete që duhet bërë, janë muhabete që s'përndryshe. Flasim realitetin, sot Shqipëria është në popullsi rezidente, ne kemi miq që punojnë ato agjencitë statistikave, kanë marrë pjesë në census. Ne nuk kemi më shumë se 1.7. Kosova ka rënë në 1.3. Nuk di ta them. Popullsi rezidente. Ndo, është normal, ha, njerëzit e vizin, Kroacia ka rënë. Është qartë, është qartë. Kroacia ka rënë në 2 milionë gjysë, është normale kjo. Nëse më nisë. Hapën kufit kjo. Ka muhabet e darkë. Është qartë, është qartë. Jo. Kur hapën kufit, kjo ndodh. Në ish Jugosllavi, Jugosllavia i ka pasur 22 milionë banor. Pra ti thua, shqiptarët kanë punu në Sloveni, kanë punu në Zagreb, kanë punu kudo. E kuptoj. Por i kanë luajtur lidhjet e komunitetit. E qartë. Do të ruajmë lidhjet e komunitetit. Mirë. Albatros, të falenderoj vllai, që na morë. Edhe rrugë të marr. Faleminderit shumë. Mirë pa. Gjithë të mira, gjithë të mira, gjithë të mira. Jemi me Anxhin në Girocaster. Po Anxhi. Mirëmëngjes, Anxhi. Çka bërva nga Girocastra? Ja, të do thot Anxhi. Jepi Anxhi, ha. Një zotrim mbrëmjen e djeshme kishte konsumuar shumë alkol, sa që me zi po ecen, ndërkohë që për balli dalin dy djaloshat të njohur dhe ndihmojnë deri në fund të rrugës. Shumë mirë, bravo. Dhe para se të ndaheshin, u përqafuan duke i ndier dhe portofolin tek gjoksi dhe ja grabitën në sekondë dhe ai kuptoi asgjë më radhë. Po si e mori vesh e morën? E kishin edhe të njohur. Edhe ai kuptoi fare që bërë dhok ishte në botën e tij, edhe ata ja grabitën në sakon. Si e morën? Si e morën veshja morën këta apo? Si? Si e mori veshja morën këta? E mori vesh tani në sabah, hidhe i përpjet akdo tepër i revoltuar, tepër i acaruar, tepër a portofoli ku më umbi portofoli, ishte tepër i revoltuar akdo. E kuptoj, mirë, në rregull, vazhdim, tjetër. Një zonjë vendosi që të blende në dyqan mall me 1200 lek ose 120 lek. Mirë po, kur kishte mendjen shefi, ajo hodhi në plasmas edhe mall me 160 lek. Ua. Dhe kur e kap shefi, e nxori jashtë me 500 fjalë ofenduese moralë. Ah, thuptimi, se është ishte kë? Po, këto maskarallu që la bëhen moraldo. Estimatej. Nuk e di, po të kesh parë një domethënë në këtë internetin, në porto, jo rrjetet sociale, po edhe rrjetet sociale, qarkullon një video nga The Voice Senior në Itali, ku një çift që ishin nën e birë dhurua një lloj emocioni shumë të veçantë me një këngë italiane, Meraviglioso Amore Mio, një këngë arizës kjo. Ishte shumë e bukur, nën e bjerë. Dëgjojnë çfarë zërash janë. Shumë. Të dashurmi që nxitoni për të prenotuar pikërisht për këtë temë, lidhur me këtë temë në 069 40 41 003. Telefonata e mëngjesi. Jasu Ato. Jasu, vla, kush jeni? Vasili nga Dërmiu, po ç'o bën më? Mirë. Mirë, vasu ha mëjan. Si ja kalon ti? Shumë. Për bukurinë. Urdhëroj dashur. Do të ulësh këtë televizorin se të shikoj ty më njësë për mjështë. Ule, Jo, po shule. Ha më vaska. Po ja, po të slasim qik për atë temën e... Kësa mendimi këtë? Unë ka mendim që ata quna nuk vinë me në Shqipëri e re. Jo, edhe vinë se kanë gjyshër tuare. Kanë njerës, kanë pare fisë. Ku pjesë për gjyshë, unë po the kam quna të mi, unë nuk vinë e disi... Po mirë, të tutë janë të tutë, qitër mua betë, po themi. Lindën atje, digjotë. Andaj themi. Lindën atje, u rritën atje, u pleksin me grekët atje, se janë në Greqi ata të dy, unë jam vetëm këtu, edhe kështu që nuk vim sikur keni këpë, ata erë dhe bënë dhe jam... Po mimo, është tjetër gjë, da, po flasim tjetër gjë. Po do të themi, e harojnë atë Shqipërin, jo se kështu shqiptar janë, po e harojnë, nuk kanë qepë si ta... Kjo është problema, po që problemi ka? Ashtë problem sepse u rritën dhe u mësuan atje, si ta thomë. Po mi, shumë mirë. Atje u lindën, atje do vdesin, si puna jonë. Unë u linda këtu do vdesin dhe ja e bërë këtë... Asta e nuk i djetë, si ta këtë shuar zotit, të e. Këshu që kam, është një më një, ja. Ata vinë edhe qënë... Mirë, në regull, e këptoha shumë qartë, okej. Jemi në Vlorë, figura.
Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Po, ç'u bëni nga Vlora Mitë? Po, këte i mirë, mirë, e përgjithshme a mirë, të rënduar pak me këtë trafiku, në më thënë tani, ja. Këtë e fundi sa vitë betë me i rënduar, po që mundohemi të sajohemi, si thonë. E jemi me tonat, e kuptova. Nuk kemi qatë të bërë, nuk kemi, por që e rëndësishme a që pjesa me madhe, do më thënë jemi mirë, vazhdojmë ato problematika tonë. Me halët e moshës. Pa halët e moshës, dhjet ajo. Po kemi 23 maldo, rreth 20-ave. Qa kamë? I cili ka dhunuar bashortën e ti, jo. Por jo se ajo i ka traktuar, apo thjesht se ja ka sjetë në majtë undës t'i zotrisë, dhe më thënë, nuk këtë ti, nuk e lëtë i sjetë, ku dojsh në shkonë kjo në punë, e merë telefon, ku je, janë këto kërkesat e shumë ta që bëjnë kratë, por jo si kjo zonja, kjo është diçka e veçanë, se shumë gjelozë në maksimum. Mëndryshe, pa, e këptova. Mirë po, zotria, do mësa po ka shkuar në shpi, kjo e pidoj ka bërë një pyete, dhe ajo që i ka se në majtë undës, përvesh kërkesave është edhe krasimi që i bënde me shokun e ti. Do më thëmë i thoshte që shiko filani, shoku jot është më i mirë, bën këtë gjë, bën atë ti se bën. Aty zotria, do më thëmë ka filluar të dyfshoj, se mos kjo ka pas në një lidhje, do më thëmë këshu të fshet edhe ka i mete vesh të lajme. Po, bravo. Në aty ka njësur debati, deri sa e ka dhunuar po pak fare, sa për në zemi, a zi. E kuptova, gjëra të vogla. Dërsa një debat tjetër ka ndodhur Aldo në ilaqin e qytetit të Vlorës, ku një djalë që i donte një vajzë, ka shkuar, ka takuar të jati në fillim dhe ka në rënd dakord që ky të vente dhe t'i kërkonte dorën, sipas zakoneve. Mirë, po në momentin që ka shkuar me familjarët e tij, zotria, babai i vajzës domethënë, ka ndryshuar mendje totalisht. Nuk e di pse, po thuhet që ka qenë një përplasje dikushme, do të thënë në momentin që djali ka qenë i vogël. Dhe aty kanë pasur këto hatërmbetje ndërmjet njëri tjetrit. Mirë, po djali ka filluar, do të thënë, të debatoj me prindrit, me vllajin e vajzës, derisa në një moment të dytë, do të thënë, e ka marr vajzën dhe janë larguar në drejtim të paditur, le ta themi, në thonjza. Mendohet se mund të kenë ikur, mendohet se mund të kenë ikur jashtë, është një dyshim nga familjarët e vajzës. Hallë, vaj. Dhe kjo ka qenë një fejes, domethënë e zakonshme në Vlorë, le ta themi. Tjetër kemi pak shumë. Dërsa po kemi edhe një tjetër Aldo, ku një zotëri domethënë ka shkuar në shkollën e në gjimnazin e djalit të tij. Mirë, po në momentin që ka shkuar, pasi është informuar nga një nga mësuesit aty që djali i tij bashkë me disa të tjerë ka filluar dhe konsumon lë orët e mësimit dhe konsumon cigare ose ndonjëherë dhe një narkotike. Por dhe në momentin që ka shkuar në shkollë për të atakuar dhe djalin dhe mësuesen, aty ka parë që djali, do të ka parë me sytë e tij djalin duke pirë duhan bashkë me disa shokë të tjerë. Ba. Dhe u ka dhënë në një pllëm, le ta themi, dhe djalit bashkë me shokët. Por e bukur ashtu se mirë me djalin, okay, u mor vesh, por janë ngritur dhe prindrit e fëmijëve të tjerë, domethënë dy dy adoleshentëve të tjerë dhe janë ankuar duke thënë që pse duhet ta godasi prindi i atit djalit fëmijën tanë, domethënë nuk ose janë ankuar për duhanin, por që janë ankuar për qëllimin që ai ka bërë atyre. Atmershme, a? Janë disa. Po, atmershme, domethënë imagjino ta ankohesh për një dac, ku ta themi, dhe mos ti thuash fëmijës apo mos ngresh një problem për duhanin që ata pinë. E qartë. Mimo Flori, rrofsh e qofsh, suksese në jetë, bosfalçoni Vlorën. Hajde xhan. Telefonata më ngjësi. Mirë më njësë, Aldo. Kush jeni nga Flisni? Oli nga Pieri. U, Oli, qabëre, mika? Mirë, ajde një aftë të mbarë. Gjithashtu, motor, gjithashtu. Për temën. Po, bujrum. Fëmijët kanë shumë të drejtë, dhe të thonë që jemi francesë, se kanë një shumë të vegjërë. Edhe atyje, dhe në shkollë, në kopërse, në gjitha gjëra, socializohen me francesët, që që harrojnë. E, marrë. Po, problemë është, që prindit të ruajnë gjuhën fëmijës. Se unë kam, një liun tim ka një kamëri, kishin të rinjë dhe fëmijë ka qenë fëk të bashkë. Kuptoj. Edhe ka në arruar gjuhën fëmijës, se ata morë me shkollë ati e në doktorë. Për shkollë të tjë, se nuk u quaj doktoraturaj. A mama se mos ka që janë këtu e flasit të mamë gjuhën. Edhe ikën edhe të qytë të pregatitur me anglishtet, kanë harruar gjuhë, nuk flet dot me fëmijë. Nuk flet dot me fëmijë. Mitë janë bërë të mdhenjë, po ka faj dhe prindit. Ka faj prindit, pa. Shumë. Mirë, Gjanë. Dhe është në për plazhe, këto që rinë Itali, në dhja italiane si kështë apër, me ishi nga Vlora. Mirë, zemë, oke, e këptua paka shumë.
ta mora veç ato thua. Rrofsh, rrofsh e gjofsh. Ndërkohë, bie të kemi shumë shumë pak momente publicitet për të rikthyer përsëri në studio, nuk vonohemi. Mirë shumë. Provojmë telefonata e mëngjesit. Mirëmëngjes, telefonata. Mirëmëngjes, Aldo. Ku sheni nga flisni? Daja të flisja për temë. Po, ku sheni juve? Unë flas nga Italia. Ah, buongiorno, signora, buongiorno. Po, buongiorno. Po, buongiorno, flasim mirëmëngjes, flasim në Shqip. Okej. Okay. Daja të flisja për temë, për gjuhën. Aha. Tani, gjithë Shqipëria, gjithë bota ka emigruar në gjithë skajt e botave. Okay, e botës. Por nuk mund të, vabe, jo gjithë. Aha. Por nuk mund të harrohet gjua. Në këtë pjesë influencon në prindi ke fëmia. Kur fëmia fillon e rritet, nuk duhet i humbasë gjuhën. Ne jetëm këtu në Kalabri dhe këtu në Kalabri ka nga shqiptarët e parë. Jo, do më dhe ne nuk është shtruar pytet e gjuhat. Jo, kupton. A, kupton vërtet? Pra, do më dhe nuk është shtruar pytet e gjuha. Së po flasim për gjuhën fare. Ai fëmijë edhe për vendin, edhe për personin. Po nuk ndihet shqiptar, kjo është ideja. E nuk ndihet shqiptar se janë prindrit që influencojnë te prindrit që e mohojnë ata, e mohojnë edhe fëmia, që në rastin e prind nuk e mohon vendin e vet edhe fëmia. Nuk e mohon prindi, jo. E po tani se një fëmijë lind këtu në Itali për shembull, se unë si ne, nuk i flas për vendin tim, e ai detyrimisht do ndihet italian, se do mësoj italishtën, do harroj shqipe, nuk komunikon në gjuhën time, e që kështu ai do quhet, se në rast se një prind flet gjuhën e vet, e flet fëmijës për të ardhmen e tia, për gjuhën, për vendlindjen e vet, edhe fëmija nuk e harron, që kështu nuk ndihet italian, apo francez, apo amerikan, apo kështu. Pra të thua shfaqe prindërve? Një prind nuk i flet fëmijës, ai detyrimisht do thoj, un jam italian ose jam amerikan ose jam francez. Pra ti thua që fitojnë dhe këta dy fëmijë që janë aty. E kuptoj. Ti thua që është faj prindërve apo jo? Është prindi. Ndoshta. Është prindi se në rast se unë fëmijës tim kur erdhi vajza ime këtu 6 vjeçë në Itali, ajo pak nga pak filloi po humbiste gjuhën. Unë me gjithë burrin filluam i mësonim shqiper, i mësonim germ, i mësonim të kuptoj, edhe vendin nuk e harron. Edhe vendin nuk e harron. Mirë motor. Unë falenderoj shumë për telefonatën dhe më leo të uroj gjithë të mirat. Vijojmë më tej. Ora është pa 19:00. Sa e bukur që ishte. Mirë. Telefonata e mëngjesi. Mëngjes. Kush jeni nga Fristi? A dhemi nga Durrës, Aldo. Ha më të mo. Një jasë të mbaj një herë. Gjithashtu dyer. E, unë mendoj që nuk ka një problem as pasi pikesh ke mosha 4 vjetë që shkoj që dhe shkojnë kohë për shkollë dhe do ketë ma shumë që shi i francis dhe shumë që do do ndijet me francis i fëmit të tjerë. E kuptoj, si përfundim s'ka problem të ti? A një problem është, po që ti bësh? Prindit janë një fun javë dhe një hotel dhe sa shkojnë më të madhe do galojnë në kohë për shkollë dhe apo shoqërinë e fëmijëve të tjerë. E kuptova. Mirë vllai, shumë faleminderit. Telefonata e mëngjesit. Mirë mëngjesi. Ju përshëndes gjithëve, javë të mbarë e ditë të mbarë. Rraf, shurdra. Vjolca de Volja. Po Vjolca. Sa për të më sot Aldo është problem viles, se na vin nifa dhe mbesha të s'na din gjuhën. Qes kanë edhe s'din flasin. Mhm. Ato kanë të drejtë për shembull se janë rrit aty, po prap prindrit duhet i mësojnë fëmijën. Mos i thojnë, hajde, shka gale, fol këtu, mos fol atje, këto i flasë i kam vetë brënda më shpitime. Mi dakord, po pyetja është, do më thënë, këta nuk të ndijen shqiptarë, ndijen francesë. Duhet të ndijen, po duhet të ndijen. Pse thua duhet? Pse thua duhet? Për shembull se prindrit i kanë shqiptarë, nesër pas nesër do vinë ata nga emigrimi, për shembull, prindrit. Në rregull, çfarë pastaj? Fëmia është gjysmë për gjysmë. Nuk ka problem. Po ata do të më prindin, do të grenë familjet e veta. Po s'ka prap kont. Nuk harrohet gjua e prindërve, nuk harrohet. Po nuk po flasim për gjuhën më zemër, nuk po flasim për gjuhën këtu. Nuk... Po aty do thot për shembull ne taftoti që do marrin grek, shqiptar.
do të thotë origjinën e kanë shqiptar, për shembull, dhe kanë pasaportë greke. Ku do t'i japi? Mirë. Mirë, vjen sa rrofsh, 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 rrofsh. Telefonata e mëngjesit. Se ku do të jem. Kush jeni nga Fisi? Honore nga Gjirokastra. Më falë, një herë emrin? Honore, Honore. Honore nga Honore, Honore. Honore, po vëlla, urdhra. Ti e kalon. Mirë, si ke qenë? Jaftë mbar. Gjithashtu, gjithashtu. Tani për pyetjen e emisionit, unë jam mendimi që është fatkeqësi që të mos ndihen apo të mos duan të mos ndihen në origjinën e tyre. Jo, a nuk është se duan, po thjesht nuk ndihen. Po, jo, është gjuna që nuk ndihen. Është gjuna që nuk ndihen. Është gjuna që nuk ndihen dhe kështu do shuhet dhe dashuria për komën dhe dashuria do shuhet edhe ne si komë komplet. Në qartë. Duke u larguar. Por derisa nuk është mbjell, nuk kjo ndjenjë dashurisë për vendin, çfarë do ta thonë? Edhe francezë do ndjenë, edhe gjermane, grekë, edhe çfarë drekë tyre do ndjenë. E qartë, pra nuk është faji tyre, është faji prindërve thua. Po sigurisht, ai u ta mbjell dhe dashurinë për atëun, edhe për pronën, edhe për fshatin, edhe për qytetin, edhe për njerëzit. E qartë, e qartë, e qartë. Ndë, fatkeqësi është vërtet. Okej, vëlla. Ky është Jakome. Falenderoj shumë. Gjithë mira, gjithë mira, gjithë mira, gjithë mira. Mirë shumë, mirë shumë. Sa të mbaroj kënga, ne më njëherë jemi në qytetin e Durrësit. Të dashur miq, nxitoni për të prenotuar 069 40 41 003. Mirë, kam përshtypjen do të jemi me Dorën tani se ikën personazhit. A? Okej, Dora hamë zemra. Ku jemi? Po. Në çfarë vendi? Ja, në fakt në fytyrë në freskë. As i llaps mora veç rrethëm, thotë po lavash. Edhe një herë. Ti merr në freskë, kaldo? Në zonën e freskut. Po, në zonën e freskut. Dhe kem një ardhur për Elifin. Elifin, apo Elifin? Elif. Po, çka ka Elifin? Kamë turk. Po, ka diklinën e mbushur në dietë. Çfarë thotimi? Çka kati është? Po, në kat 4. Prap kat 4, do? Po, prap në kat 4. Po, mirë. Po mund të marr me ascensorin të radhë. Merë, do të merr ascensorin me vrap. Ndërkohë, dashur miq, më lejoni të kujtoj që për të tilla prenotime, për mesazhe të tilla, për t'i çuar dikujt një dhuratë, që sigurisht e kemi neve, se keni juve, po thjesht për ta kujtuar, për t'ia mbulsuar ditën, për ta bërë më të bukur, mund të na shkruani në 069 40 41 005. Shkruani ose telefononi, po doni që tani, për nesër, sa është nesër, 16 prill. Kujtoni çka ka. Telefonata ime mëngjesi. Mirëmjes. Kush jeni nga Fisti? Unë jam nga Durrësi, jam Besniku. Desha me fort për temën. Bujrën besa. E shikar, u edhe unë kam 30 vjetë në Itali. Pa vëllaj, me thëmë të edhe. E unë më vekej shumë për Durrësin temë se... Pse? Shkon në Itali, është pas tërti e male. Që vjen Durrës, zi esh me një robin, pëse hull letrën rrugë, thu, zotnis, o zotni, traj cop letrën nga dora. Jo, thaj, hull au vetë. Po pëse hull vetë, vëlla? Po shko me këj koshi, ku a koshi këtu, za mundot. Po fute në gjepë, vëlla. I ka tha mështë aqaj falë për shprejë. E tha me edukatë, sigurisht e. E, këtë me më qashë kjo punkë shumë, më vjeshë shumë keqë babaj. Unë jam ma shumë halë edhe që e. Nese, ne, u ka përshëtëmi në kemi temë tjetër, me i dhe të... Apo thu ti hytë e kjo? Po, valaj, hytë pa, po përni, e unë përni mund përqenë, thashë një këtë latë, unë më përqenë, unë ka përshqaqë për Shqipërinë ku ishë një eshtimi. Po, të shi, më qash kjo punë këshu me ja, zhjesh me vlajnë për i fjallë goje, zhjesh me shokën për i gjatë goje. Ore, po këta jemi... Kërri, mund për qenë ma shumë me qenë, i thash i shkatë në nxemi e sibër. I thash, më qenë ma shumë me qenë italian se sa shqiptarë. Vërtet? Vëllaj, po. Këshu me këte pa së të shikë, ke fëjtë një folë tjetërit. A, me mi folë, me thori fjallë, jo, që... Ka kisha ndo për një shumë për stilin. Jo, më që atë të bujrëm, më në morë shkur të dush pas dhe problemi. Edhe shumë shumë që mos haroni dhe nëzitoni, në fakt, për të prenotuar kushdo që është gjuar në 069-20-21-003, ose nëse doni, të jeni, dhe më thënë, të mërë një pjesë në përto surpriza që ne i bëjnë në përshpia, mjafton në thoni në 069-20-21-005. Dora Kjarit, a? Edhe dhe derë. Aha. Hami. Je rezitës? Në gjesi, që njërës për Elifin, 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 u bësh dhe një qindë.
Gëzuar ditëlindjet. Janë dy kujdes. Janë dy njerëz, janë dy njerëz që të kanë çuar të tortën. Shihet çik tortën? A? Pa provojnë çik të pëlqen, provoj pak tortën. Ashtu. Shumë e mirë. Shumë e mirë. Nga shia, po e gjete, kush ta ka çuar? Nuk e di. Qa shie ka, torta? Ha, mi zogu, qa shie ka? Êshtë çokolata, është mente, është... Ka shie... Lyre shtryte. Çokolat. Çokolat që ka. Pra, kush të çonë ty torta me çokolat? Kujtohu pak. Se mba në mënde? Ja. Ja foli këtu, foli tu, Elipi. Thuaj alo. Alo. Hame, do flisja apo jo? Alo. Shpit. Ha? Nena. Një qintu bëf shpit. Faleminderit. Të këtëse në shkollë. Minderi. Dijo, Elipi, me e në qik tortë. Babamondi, me. Babamondi, ja, ku i ke. 100 vit, u bërë. Minderi. Elipi, me e në qik tortë edhe bëja në qik vlashkës të hunda. Për qef. Ta ketë kujtim. E, po mirë, hajde, ta kalon i gëzuar, zemra. Tortën e di veti, e? Faleminderit. Hajde, Gjan, gëzuar dhe 100 vit. Faleminderit, Aldo. U, qëtua, qëtua, qëtua. Mirë, 069-20-21-005 është numri ku ju mund të rënisni mesazhe pikërisht për të për këto dhurata që ne bëjmë në mëngjes. Telefonata në mëngjesi. Kush jeni ka fisni? Kallashi nga Firi. Ngri pak zërin, vlla. Adi Kallashi nga Firi. Po adi, çfarë bën më? Si u kthi vetë? Çfarë, mirë, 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 ju mirë. Me shëndet si ke qenë, vlla? Mirë. Shyqyr, ha madi. Që për temën di çfarë do thosha. Nga ta dini ju. Nuk është fa i fëmijëve, po është i prindërve. I prindërve. Pra ti nuk, nuk, ti në parim, ti në parim thua që është faj. Faj, faj. Se ata e di çfarë bëjnë. Aha. Vin në Shqipëri dhe na ankohen për diellin e nxehtë. Vjen në det dhe thonë se kripu në Shqipëri. Pa jam më jas. Se ka ke pas raste? Po, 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 po. Ka pas raste një fëmijë të vogël, klasë parë. Aha. Edhe vinte të flisë me atë shqipen e çall. Domthon gjysmë nga gjysmë shqiptar. Edhe ja bënte e ke pasur ku flasin greqisht i thot. Jam shqiptar. Nëse domethënë lësh ja. Me aksent, po aty. Jo, jo, edhe i kam thënë prindë valla, më fal se ti je fëmijë s'di gjë, po gjë me miqin që kam prindrit. Që të ka thënë ty që si jam shqiptar se me këtë fytyt ti na rrit të racën. E qartë. Domthon nuk kesh pa i fëmijëve. Ne jemi racë mirë domthon, ja racë bukur. Po, i nemi të pastë. Ne pa? Po, e keqja fare e se po na umbet dhe pasërtia në shpirt. Pasërtia në shpirt? Pa, pa, pa. Nuk është puna që ti jemi për patriota, po të pak në gjuhën tonë më starojnë. Nese, së përflasin për gjuhën, flasin për ndjesin. Dhe flasin për dy të rritun. Po, qa pune i prish prim? Jo, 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 nuk i prish pun, vla, po thjesht nuk ndihet mërzotëri. Jo, jo, po ti thoj fëmijës, o vla, ti e shqiptar, ne jetojmë në Francë, jetojmë Greqi, jetojmë Itali. Ta pranoj, ka thjesht jam shqiptar. Po i kanë thënë ata, janë thënë. Po, i kanë thënë. Po, ja, po të vi fëmija të thoj, që jam shqiptar, që ai ka thënë. Jo, pra, ja, po të një. Ti thua që është përgjegjësi e prindërve, dakord? Sigur. Po, po, e prindërve. E marrësh, mirë, vla, rofsh, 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 rofsh e qofsh. Okej, okej, okej. Ecim, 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 069-20-21-003. Mi telefonatat, mi mëgjesi. Mi mëgjesi, Hajria nga Elbasani. Moj Hajria, si duke shti? Do të lasë për temën. Pa tjetër, mi që thua? Unë mendoj që është gabim që e mohojnë originën. Por nuk e mohojnë originën, kërë kuptoj fjallin. Nuk e mohojnë originën e i. Nuk ndihem, thot. Sa domë të mos ndihet, origina është një pasaport e përjetëshme. Po mi më është pasaport, okay. Dakorda, nuk e më honë e ishë. Unë jam e originë shqiptare, thotë. Po nuk ndihem shqiptar. E, ajo varet ku rritet, në Francë. Varet si rritet, varet ku rritet. Pra është diçka normale, apo? Normale, më dhe. Normale, është normale. Normale, s'ka. Mirë, si rofsh, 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 mirë atëre. Të da shumë iqë, shumë pak momente e publicitet për të rikëthyër
për sëritur në studio. Vazhdoni prenotimin 069-2021-003. Mirë shumë. Ja të kemi dhe qytetin e Durrësit, të zhdurata. Mirë më njësi, Aldo, mirë më njësi. A, sa ko e bukur Durrësit. A, mi që bëhet? Po, besoj që e ke parë ditën e djeshme që ka qenë në Durrës. Jo, fare. Fare, si nuk e rëzit në Durrës, dje. Që të bëjnë Durrës? E di si ka qenë Aldo. A, ti bëjtë si këtë? Lash! E, marrësh, e marrësh. Lash, lash, po, s'po thema ajde në gusë, në gusë të hus me frumë, po që... Shu privatsia, po që ti zbëjt fjallë këta dhe Durrës, ja? Pani? E. Pra edhe ka. Edhe ka, qa zbëm aki? Edhe ka. Edhe ka, urdhëra. Atëherë do të nisim informacionet e ditës ku ka të bëjë përsa i përket qytetit të Durrësit, pra vazhdon nisma e pastrimit të bregdetit, e heqjes së kabujve në përpallate që janë shtruar ashtu si duan. Kaloj këto, kaloj këto zemra. Të tjera. Se e dim këtë që këto janë prallla, kështu që vazhdo. Okej, këto janë duke u bërë, por çdo. Hajde, hajde. Një informacion tjetër ka të bëjë me një zonë e cila i kalon çmimin. Vjerës e saj, ish vjerës në sajnë, duke qënë se ajo është dëbëtuar, mirë, për duke qënë se zotëria, pra, bashkëshort, ish bashkëshortin, nuk i dërë detyrimet, ajo ka marrë fëmijën dhe ka quar të nana e ti. Pra, i ka thënë kujdesu ti, sepse unë nuk mundën ndryshe. Iku. Dhe kështu, Aldo është bërë pak debati math në disë qiftit. Tjetër zogu. Një rast tjetër, pastaj ka të bëj për seriteti personi i cili shet makina i me qëraje të gjëra të tila. Mirë po, i ka ndodhë një problem pasi ja ka marrë makina, ja ka përplasur. Edhe, ta i kur zotoria, një donë gjithu 9.000 euro të dëmë. Jor, jo. Po, dhe a i ka i kur të skallën gjurme. Edhe pse njihet nga personin që e ka quar këtu, po që nuk mbajtë as i kartë identitet të të gjerë e lakë shumë në mjërë beskje. Iku, kjo tjetër? Pasa një rast tjetër ka të bëjmë me një zonë, kjo e fundit Aldo ka dashur që të hidhej nga balkoni. Kushtë jo, mi, jo. Shkafur, po, është vërtet Aldo, po nuk është hera e parë me Samora Veshun, është dhe hera e tretë e katër, pasi ka kaluar depresion nga sjellja e bashkëshortit të saj dhe aq më keq që dhe familjarët e tjerë që janë në shtëpi nuk sillet siç duhet me këtë zonë. Është qartë. Tjetër zogu? Një tjetër gjë pasal do ta bëj me 14 vjeçare, ku kjo ka marrë vendimin që të fejohet në gjallë sa mirë. Po është vetëm 14 vjeç. Unë e vështirë shumë. Po e vogël fare, por ndërkohë duke qenë se familjarët nuk e donin këtë djalë që ka njohur vajza aty dhe ta kanë dalë në përfundimin që ne do fejon. Imagjino, 14 vjeç vend më kujtoa kjo tani. Se janë të dy moshatar Aldo dhe kanë dalë në përfundimin që ne do fejon e shumë rrad. Pastaj përsa i përket shkollave Aldo ngelet problem sjellja e nxënësve, nuk shkojnë në orare, kështu me radhë, sidomos klasat e 8-a të 9-a që kanë filluar të marrin veten në dorëzim si thua. Zbot na po. Ai vjen se bëjnë edhe kështu më rad. Po shumë problem Aldo. E kuptoj. Jan shumë zënë se cilët nuk e respektojnë orarin në shkollë. E si bëhet apo s'bëhet jo? Po si, po bëhet se edhe mësuesit mundohen që të ta justifikojnë domethënë nxënësin që ta fusin orar, sepse nuk lejohet, sepse ta fusin. Nuk lejohet. Nuk lejohet. Mi më zog. Ka rregulla. Ne po vazhdojmë gjirin për Tiranë. Hajde. Kalofshi ditën e bukur. Sukses. Edhe javë të mbar. Tung tung. Shumë mirë, shumë mirë, shumë. Me telefonatën në mëngjesi. Mirë mëngjes, telefonata. Mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, kush jeni nga Prishti? Unë jam nga Vlora. Nga Vlora, po kush jeni juve? Lulieta. Luli nga Vlora, Luli si jeti mirje? Përshëndet, mirë, falinderit. Shëndetin si ma ke pas? Mirë, mirë. Po shi që jemi Luli, urdhër e dashur? Edhe unë kam këtë... Këke? Kam tre fëmijë. Aha. I kam lindur në Itali. Asami. Dhe edhe ata ndihen italian. Aha. Fatkesisht. Po pse thua fatkesisht? Fatkesisht, sepse unë nuk e dua. E dua këtë. Nuk e do? E dua. Nuk e dua. Po pse nuk e do? Nuk e pranoj dot. Se unë jam shqiptare. Edhe? Edhe, më vjen keq. Me gjitha të fëmijët janë mirë, jetojnë mirë. Me gjitha të unë jam këthyër, kam ko që jam këthyër. Për një problem familjar. Dhe ka në majtë ka një dhe fare me këtë punë, më thëmë, janë... Ja, ja. Ndihen italian. Po, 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 po. Dy, jo të tre, jo të tre. Jo të tre ndihen italian. Dy.
Unë të madhin e kam 29. Kam qupën, kam baruar këtu shkollën. Do më thënë, ata nuk është se kanë një kundër u shqiptarve, po që thjesht djenë italian, e? Absolutisht, po. E, marvesh. Djenë italian, e të më thënë djenë. Ky është problem, apo që problem ka? Jo, për mua jo. Për ata jo, për mua po. Aha, për ti. Unë jam shumë... Po mirë, a dëgjohesh me ata, a komunikoni? Po, nuk diskutoj. Në regull, ja. Ti ke halë mëslon që njerëzit mi? Jo. Po qarë? Unë fëmijët të dy, i madhi dhe e dyta janë në Shqipëri. Se i vogli është andeja, jeton andeja. E kuptoj. Në dënjën, edhe këtu në dënjën, gota, por nuk kishim e një të ardhme. E qartë, kështu që ndjen italian. E kuptoj. Ndjen italian. Ti kesh me jetë me shëndet. Falinderi. Të falë shumë të libër, të urojë gjithë të mira. Telefonata më mëngjesi. Më mëngjesi. Kush jeni nga Prishti? Jam Ermira nga Tirana. Mira, thoni. Si jeni, mira. Mirë. Atëherë, për temën, tani kjo është temë shumë... Delikate. ...pikante, po temë. Në fakt, edhe pyetja, mund ta marrësh, është problem për ata, apo është problem për Shqipërinë? Pikërisht, kjo pyetje ka shumë gjëra. Sa gjatë fshehura ka kjo pyetje? Sa të shumë këndvështrim. Dhe në fund është ajo tjetra që, ore, duhet votojmë ta apo jo? Po. Për shembull. Domethënë, ideja është unë perceptoj, po krijoj një figurë shkurtër letrare, një virus që jep sinjale për një epidemi të frikshme, sfarosëse. Domethënë, në kuptimin për Andreun e kam fjalën. Largimi me turizme që... Pra për gjithë botën në Shqipëri, ti nuk është vetëm për Shqipërinë. Okej, ne po flasim për Shqipërinë. Okej. Po, gjithsesi, Shqipëria është edhe e vogël si shtet. Dhe aq jemi ne. U shpërndan pak te sa ndeje dhe sa mbetëm. Po, problemi është për familjen, në fakt Adeu është prapë është koncept tjetër se çfarë është Adeu. Po. Se tani Adeu mund ta marrësh. Ne kemi jetë me një poezia, po me çfarë kemi mësuar, me fjalë, me gjuhën e tjera. Domethënë via. Po, Adeu është aty ku është familja, aty ku është mirëqenia, ku është shteti, për mua. Okej. Edhe pse dashuria prapë për vendin tënd është pa zëvendësueshme. Unë njeriu e ndjen pa diskutim. Por fëmijët që lindin jashtë nuk e kanë këtë, sepse ja, siç e keni shkruar ju temën, ata kanë lindur atje brezi që do vi akoma më sot do jetë. Po. Domethënë ata kanë lindur, në fakt ata kanë lindur këtu. 2 dhe 4 vjeç kanë. Po, kanë lindur këtu, i bie që janë shteta shqiptar, po. Po, këtu e marrin mirëqenë, shteta shqiptare ato. I kanë bie, madje i kanë të dyja pasaportat. Po. I bie një çik kështu si. Ha. Atnisa spesk. Po tani ka një gjë që duhet kuptuar në gjithë histori. Po. Që këta të dy nuk është se kanë një gjë me Shqipërinë mi, përkundrazi. Jo, absolutisht. Me Shqipërinë s'kanë gjë. Por problemi është mos kanë gjë me shqiptarët. Pra me Shqipërinë s'kanë gjë këta. Shqipëria është i vendi i botës i mrekullueshëm i bukur etj. Mos e kanë me njëri tjetrin? Okej, ato që ndjehen shumë shqiptar vin këtu. Problemi është se vin këtu dhe ndjehen shumë keq kur vin këtu. Çfarë thot vllai? Ndjehen përplasje me pjesën këtu, pjesën e mendësisë, të shoqërisë, të përplasjes nëpër institucione të ndryshme. Pra ne po themi. Po që jo më edhe pa institucione, kush po pyet për institucionet? Edhe pa institucione. Po, tamam. Me njëri tjetrin. Ky është problemi. Ktu fillon dhe mbaron. Që ne përplasjen edhe këtu e kemi se këtu. Mirë. Kam ndeshëm si demat në atje në fushë. Atë thoj. Atje pastaj çik ndryshojnë mendësia, ata bëhen pak më paqësor. Sigurisht. Mirë, motor, falenderoj shumë për telefonatën. Rofshi na morët, rrogjë të mirë. A dhe mbritëm tani. Ku do thoni ju? Diet. Është princi i muzikës. Ja ku është. Mirë mëngjes, princo. Mirë mëngjes nga mëzëqeja. Cili është mesazhi i princ dedikuar popullit tënd? Mesazhi dedikuar popullit tim duke u nisur nga ngjarja e fundit që ndodhi në mëzëqe. Ai mesazhi është i tillë: kërkojini gjërat në vendet e duhura, jo të dilni vetëm në përkase dhe të diskutoni me njëri tjetrin me idenë që mund të zgjidhni diçka kur në fakt nuk zgjidhni asgjë. Shi. Si është puna? Çfarë ndodh me zgjedhjen?
Po, në mi se që në fakt ka filluar prap ikja e energjisë elektrike në orare të pasaktuara, pa një njoftim që banorët të marrin një lloj mase apo të dinë se çfarë mund bëjnë për atë orë që mund të jenë pa energji elektrike. Ua. Atë mërshme. Mirë, po problemi nuk qëndron vetëm tek kjo, apo që qëndron vetëm tek banorët që nuk i kërkojnë gjërat aty ku duhet dhe nuk ankohen në fakt aty ku duhet ankohen, aty ku vërtet mund të dëgjohet ajo gjëja dhe të marrë një zgjidhje. E qartë, e qartë, e qartë. Pra dhe ti e je i ndjeshëm edhe e bën këtë mesazh për popullin tënd, apo jo? Po, në mënyrë që populli të reflektojë dhe të di çfarë duhet bëj. Bravo. Sepse në të vërtetë ne nuk them që janë paditur, por nuk e mendojnë mirë atë që bëjnë, nuk vënë të kërkojnë aty ku duhet, po vetëm diskutojnë për shkakun me njëri tjetrin, ikën drita çka do bëjmë, si do bëjmë. Edhe rrin. Por kjo nuk është gjithë një gjë. Kjo është domethënë në rrin vend. Shiko vërdal se më bie shi, po në fakt nuk janë gjëra që nësë shiu, janë gjëra dhe që bëhen nga njeriu. Po ti vesh pak në vizi ata njerëz. Po tani energjia elektrike nuk është punë e shiu që do presësh virus e tij. Po është gjë që duhet të drejtohesh tek një institucion. Për të marr atë që meriton. Marr, e kuptova. Arman, çfarë kujton dhe feston? Muzikia ditën sot me më burr. Populli yt, kujtoj pak, ha. Pak të mërzitur do festojnë banorët e mëzikës sot. Do festojnë? Nga gjëra si për me mërëndu, por në fakt një nga gjëra që banorët e mëzikës do kujtojnë të famshmin Leonardo da Vinci, piktorin dhe skulptorin dhe filozofin e mirë njohur italian. Po që lidhe ka da Vinci me mëzikën apo kotë, për mua betë? Që lidhe ka, po duke pasur një shpirt artistik banorët e mëzikës. Hama ha. Dhe duke pasur gjysmën e zemrës së tyre në shtetin tonë fqinj, Italinë, patjetër që banorët e mëzikës mund të krijojnë pra gjysma festive. E qartë. Ora, një nga ky Da Vinci, po çfarë njihet aty më bur në mëzikë? Po çfarë njihet, ha? Në fakt njihet, domethënë në mëzikë njihet si piktor dhe skulptor i famshëm. Piktor ky? Dhe çfarë pikturu ky? Sa pikturu? Në fakt kam bërë disa piktura të fashme që emërtimet mund t'ja ngatrojmë sepse nuk është se piktura për shkak të kanë emërtimet e tyre. Po përgjithsisht njerëzit kur shikojnë pikturat nuk është se janë të emërtuara apo ashtu siç mund komentohen sot për shembull dhe vizitë sotme që mund të jepen detaje rreth pikturave, mund të jepet domethënë një lloj shpjegimi. Kurse më përpara, pa më të vështirë për shembull, kur i thini një pikturë nga Italia, Firenze, edhe i thua që shikoj se kjo është një pikturë e një italiani, edhe i thon që për shembull është Leonardo da Vinci apo një skulptur, por nuk është se që mund të kishin detaje si thot, për shembull që mund edhe ta kërkojnë nëpër rrjetet sociale, domethënë nëpër internet, nëse ti do shkosh për Firenze në gusht, nga gushti do shkosh në Itali, ta zon. Do takosh prindërit e tjerë. Dhe un them o plakon në 7 orë, të lutem, më sill një pikturë, sa do të bëj ta blejun të Da Vinci-t. Këto më silleti. Po, aty për shembull në Itali mund të interesohesh sepse duke qenë popull italian, normalisht mund ta njohin apo domethënë e kuptova, mund të çesin. Pra, kë pikturë do më silleti mua? Çfarë dush ti? Një Da Vinci. Po pikturat. Për shembull mund sillja atë më ka është një vajzë që Da Vinci ka pikturuar. Vajza e Petale, po. Po mirë. Dhe ajo për shembull është një pikturë e bukur, por që lidhet dhe është e paktën, domethënë lidh pakta tradita shqiptare, le të themi. Të bën që po, të bën që të kujtosh për shembull sepse në kohët e vjetra për shembull edhe vajzat, domethënë në Shqipëri, mbanin ato lloj veshje. Ti do merrën telefon. Në mërën telefonë në thore, ta gjeta. Këm gjete do të themun? Si do më thore ti? Motra, kush? Motra tone. Pikërisht. Pra, një prej pikturave për shumë që mund të sugjeroj unë është motra tone. Pikërisht pra nga mënyra e veshjes. Formuloje mirë fjalin. Motra tone e kujt? E Leonardo, e të madhit Leonardo da Vinci. Okej. Mirë, shumë. Motrën tonë,
Po pse më thon çfarë se ka bër Da Vinci, ka bër Marubi thon. Ua. Po le koli në meno. Tek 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 muzeu, tek muzeu Marubi. Ha? Po ka bër një, ka bër një të ngjashme në Mesopotamia Leonardo Da Vinci. Mo se kamën tonë. Mo traktoni ka bër ky, mo traktoni ka bër ky koli në meno. Ti e bëri foto, ti e bëri foto Marubi pastaj. Po ka qenë një foto. Një pikturë ngjashme që ka bërë. Po si ka mërë dreqi? Si ka mërë dreqi? Si ka? Ja pra, duke, për shembull, po ti ishe në Itali tani, unë duke parë pikturat, patjetër që aty mund të kishte sjarrime mbi piktura dhe si është piktura ta bësh më burr, që është e famshme, se s'po e gjejmë dot më stan se nuk vjen. Kopje, kopje. Si ka? Një kopje që s'ka rëndsi, se originali dihet që është mbluar. Është më vështirë për qendrën originalin, po një kopje të mirë. Një kopje të mirë. Si quhet ajo marburr? Duket se ka dhe një pikturë ai që lidhet pak, do të thënë Virgjeresha, po si e ka? Jo, mar, jo, treqi, ba ba ba. Si ja thon asaj marburr? Si është më tregos se cili ajo goca të piktura? Që po se gjejmë kështu. Po. Domethënë ka një domethënë një perçe, po ka të hedhur një tip shalli dhe domethënë është duke jo shall, se edhe edhe i merë shallit. Një qendisë po. Po është motratone pra. Kjo është motratone, u them kjo Da Vinci-t. Kjo është motratone Colli Romeno. Si ka kjo Da Vinci më burr? Nuk e se si e shpjegon dot të burrë, domethënë pikturën, domethënë kur e ke përball pikturën që si mban buzë. Dgjoj. Si ka buzët ajo? Pa. I ka si selfie apo ka kështu viz drejta? Çka ka në dorë? I ka një sekond. Çka ka mbrapa? Çka ka para? Hë. Ja pra, pa të po përfishit që ti shpjegoj që ti të kuptueshme edhe për njerëzit, ëh, sepse normalisht piktura është thellë, është për papa. Është me detaj, nuk është. Po si kemi këto pikturave të Da Vinci që janë gjithë bota, që edhe në Luvër dhe s'afrohesh dot. Afrohesh edhe po me mik. Ha martuja. A kush? Merre me jo, si e ka ajo. Monika. Jo. Monika jo. Ha Monika. Jo, Monika... Ha! Jo! Frida, jo! Jo, Frida, jo! Eliza, jo! Si ka emër marburr kjo e Da Vinci-t? Në duke se Eliza... Eliza në botë e qudirave? Jo! Jo, Eliza në botë e qudirave, e qudirave, e qudirave... Qa është Eliza në botë e qudirave? Si nga tromon? Pasi ka prove, po gafa jemi njerëz prej më burr. Normalisht që edhe ka prove një ju. Në fund të fundit çna duhet ne më burr tani si ka emrin ajo. Tu do e marr dash net. Jo do marr dash net, po është ajo që thashu, domethënë kur ti e shikon pikturën, sepse ti mund të kesh për shembull shumë kohë pa e parë një pikturë dhe në momentin që ti e shih, erdhi shi atë pikturë. Dgjoj, se zorin 2 orë me merremi me pikturën e kotën kot, budallëgji. Hajë varja, iku. Po dhe jo, nuk jam përta liqe, në fakt, në fakt, në fakt, në bërë. Kemi 2 orë që ngellim se Mona Lisa këtu, këtu në këtu, ha? Ja, ta një këse, ma kujtove me të rezi, pra Mona Lisa. Mona Lisa e të marë, e Leonardo Da Vinci. Ah, u shuqyrë. Jo, pa, shiko pak, në bërë mirë që me këtë qësë, sepse panove dhe me këtë qësë, për shumë kur nuk kanë, që me qëta kalujnë kohë. Ore, shuqyrë Shqyqysh i diti këto punë, se tjetë për neve e nga... Jo, me thëndë drejtën, kur i do nuk i gjenë, sepse ndërmend e kisha Mona Lisa, por që... Piktura e fashme e ti, dhe normalisht më shumë që... Kur ta meri aty e ditë, thoshtë që shikoni... O, Armand, kjo Mona Lisa, që ka që nga? Nuk e di, me thëndë drejtën, që ka që... Se ka pas shoqë? E di që ka që figurë, pa... E ka pas shoqë, jo, bëja. Shoqe. Mund ta kesh pas shoqe, nuk e di, diskutueshme, por këtu ka qenë një personazh i rëndësishëm për shoqe klasa. Atë që ka qenë. U Armand. Mona Lisa. Tani që gjetë Mona Lisa, nuk e di nëse ke provuar apo jo, ku momenti që nuk gjen banjo, dhe të ka ardhur aty ku s'mban më,
dhe në fund koridorit e gjen dhe lirohesh. Kështu dhe për ne, kjo, shqyqyqje e gjetë Arman, shqyqyre. Mirë shumë, mirë shumë. I bjetë kemi e shumë, shumë pak momente publicitet për të rikthyer, por së rritur në studio nuk vonohemi. Okej, okay, mirë shumë, vjojme të repënë atë, mirë më gjesi. Mirë më gjesi. Ku shini nga pisti? Lësim nga Lisha. Edhe njërë e mërë më falë? Jam Hava Bishaj. Hava, si u këtive, mirje? Mirë. Kur të rojnë ashur? Pas i problem, jam edhe me diabet, jam edhe 4 insulina ndihë. Kam pas i problem, më ka dek burri. Po ne kemi tem tjetër në programi zemër? Po, nuk, mune e kam pa si kalon të ajo, të tom qenë e kaloni këtë problem. Të topi, po mërë të topi, ti... Mirë. Të lutem. Telefonata ju njësi. Mirë mëngjesi, Aldo. Kush jeni nga Prishtinë? Nga Ballçi. Po kush jeni? Rozina nga Ballçi. Rozi nga Ballçi. Mirë, Rozi, çfarë bën ti? Mirë, ti si e kalon? Mirë, mirë, bukur. Ja, rrugëve. Në një çik vapesh? Një çik tani është, më thon drejtë, fillon. Në Itali po bie shi, se unë jetoj në Itali tani. Ah, në Itali ku jeti tani ti? Në Ragusë. Në Ragusë, nesër i bjet nga ne bashiu. Ah, nesër atë në Shqipëri. Me siguri që po. Se, po jo, që do vija Shqipëri, pra të them. Edhe njërë? Do vija Shqipëri nesër, them. Po, hajtemi. Që, po, të ati të djeri shi. Po, se por ashtë i zvjeti, ja? E po, nuk vjet në avion. Po, mi, në rafsh për verë, atër. Që te, por. Për shëndes familjen ti. Në regull, familjen aty e ke zemra, e ke njitë familjen, për shëndes familjen time. Atëm se ku jam. Mirë, në regull, jemi me Zogun e Tiranës, Zogun hama? Aldo, mirëmëngjes, përshëndetje, një javë të mbarë. O, aqa, sa këmishe e bukur, kushtë të ka dhënë këmishe me? Është një këmish Gucci në fakt, si që mund të shikoni. Të tre guçana ke marrë? Jo, kjo është një këmishe shtrejnë, ma ka dhura një mikesha ime para një viti që ka pas një dyqan në ish blok, që është e vërteta, se bashkë me një palë pantalona, të shoqura me këtë ruzat në fakt, perla roz. Të ke marrë mami djeto? Apo i ke pas bardha? Duket se ka pas gjyshja ndjes pas. Mami ka të bardha. Kto më duket se ka pas gjetë ke gjërat e nënës kur vdiq atëre, pas të 40-tave kur hiqen rrobat e të vdekurit. Aldo, duket se edhe i veshti, e kuptova. Do të thënë dua që ti trashëgojmë brez pas brezi, këtu është e gjitha ideja këto. Po, ato janë për gra apo çon cika ato? Janë për grasht, atëherë, sepse gjërat sot po kthehen dhe po janë unisex. Ne shohim domethënë shumë gjëra që vishen nga meshkujt, por edhe nga femrat nuk ekzistojnë në këto gjëra. Më sot burrat po bëhen si gra dhe gratë po bëhen. Fol për vetëm në plak, se po bëhemi si gra, nëse mos e fut kot. Mirë, mirë, dakor, shiko. Apo ne brezi vjetër. Ju je, ja, mëse ti si e vete se i ria akoma ose ma e ti e në moshën më të buku të ashtë që do të eksplorosh, do të shëtisësh, do të ashtë, do të pishëm, se ta do të provosh gjëra ndryshe. Kjo dhe me gjujtë zogu, bravo. Ja, në fakt unë jam suar që më gjuajnë më shumë që është e vërteta, më gjuajnë më shumë, por edhe gjuaj vare dhe me tënë si pas situatës, po. Pra, veshja ditës në fakt është kjo këmishë Gucci, është tendencat më të fundit, është një këmishë e bardhë të hekurosura nga mamaja i Malbina, që i lanë robat me 90 grad dhe i shplan nga 2-3, së është e smurë psiqike për pas të tërti. Po si nuk tuash për mamanë e smurë psiqike, me jenë të rezi? Jo, me kuptimin e mirë i shplan nga 2-3 robat e bardhë, i shplan nga edhe qërapet e minja të bardhë, po zogu, po i lanë... Brekët para se ti fustim, fillove tani me këtë bëdëllë. Jo më po të brekët e qërafet mamin, para se ta shu, me thëni, nuk e di se qaj bëm pun të grave, më kupton se ne jemi burra sma, me thënë, unë marë qik vesh, po, Po normal që të bëjmë mamaj shkret, e pisa njohë, si normal. I lanë, ua, jo është ditë kur i hapë ato roba, gjithë kom shimë, ti thënë, moja Albina se vinë, era uj, gjithë, po ne të pisa jemi mërë. Ore, qa erë ka uj? Era uj, dhe me thënë, era gjithë, erë pas për ti, Erë zbucit mirë robash, dhe me thënë, sepse ne kushtem shumë rëndësi detergjent dhe pra robat të bërë dhe lakë. Hajde. Dhe robat... Nga, opa, ku t'i kolë tani? Dhe t'kemi kujdes me gjithë të virozë, dhe t'o marteta. Nga na dole më plak, nga robat e të dekurve, të rrëvazet e gjyshes... A shu do dhe mami, nga na dole nga i gjave ti, e di si thot? Po, di që farë thot mamaja, nuk e di nga kej... Jo, thot këshu, po i thosht e tezes, di gjo këtu Luqi, fmit e soqën, gjajnë nga vetja vetë, nuk gjajnë as nga prindja, as nga gjyshja. Pra, fmit që janë sot, nuk gjajnë aldo.
ne ngjajm nga vetja jon. Unë ngjajas nga gjysh, domethënë. Thonë që ngjan pak nga gjyshja, vetë domethënë fyrën e formim apo deformim. Është një deformim i brezit shqiptar, sepse rinia nuk po lexon më alt, do lën pas dore librin, frekuenton alkoolin, frekuenton bizhozin. Ti besoj që keni zuar të kohë apo jo? Sigurisht, sigurisht. Çfarë keni zuar ofertat e për natyra? Kam lexuar domethënë për se meshkuj dashojnë gjithmonë kush. Po kenë 6 vjet që keni zuar atë. Bravo, që pa, dhe libri ke kalun praktik tani. Në garë me vetën, kam dhe gjysmën e librit termalit, se kam lexuar. Po 2 vjet më valla, akoma se si e marru? Jo, më 1 vit ka në garë me vetën. Po 1 vit më lexoi libri, interesi? Gjysmën e librit, më thënë, gjysmën kam lexuar, gjysmë atë, po sa shtrije mund ke krevati, do më thënë si ku më vjen si gjendje gjumi, dua që të qetë. E kuptova. Mbrezëri, e kuptoj. Po e rëndësishme është që lexon. Na kputa. Po larg kazinove, larg veseve të këqija dhe larg alkoolit sigurisht. Sigurisht sepse një herë ke ngrënë, kështu që normalisht është larg. Po pra, në fakt janë, më thon kujtojnë se do fitojnë, do kapin 5-7 apo rrushat edhe dyndën, domethënë drejt lojës. Jo pra, ja. Kështu që ti me eksperiencë punë, një herë ke hëngër sigurisht për fjalën e lirë. Po zemër, unë gjithmonë e ha, do me thëmë pa lidhje, unë që a më i drejti, më i ndershmi, më i miri, vetëm unë e ha, nuk e di pse ha, vetëm unë, po e ha koto zva, po ta kësha hëngër plët, hajde dhe. E qartë. E bës... Nuk e di pse ha koto edhe po e ha. Nuk po bime në i dorët mirën burë. Akoma. A, e si s'po gjenë në njëjtë hajët, më, me gjitha. Janë martum shumë i sa, një, se njofta një këshu, njofta një biznesmen, po ishte martum drejqit, që fix t'i bjot. Ishte i martum, vaj. Fotografi mbajnë ke shpia o zemë. Shikoj, qefi më i bukur bëhet me të dashur, nëse me të dashur. Në këmë të bësh do të kushtin me grunë. O zogu, o zogu. Dëgjoj pak të, dëgjoj pak të. Telefonat e mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi. Kush jeni nga pjesi? Si e zoti Flavio. Më si jeni? Më fare thash nga te pelena, nga te pelena. U ti rov, sa më fredi që bëhet? Kuj e djallë si shkon, si ron, mirini. Mirë më në ti si ke qënë? Mirë, po e këshu, sigur kam pas një problem, sigur më kam mënguar ajo, pjesa ju ajo, Flavio Dion, mos më keni bërë një blof se kam marrë shpesher. Jo, si eshe nga tru i lachet, dhe. Mirë, atere... Hajde, Gjan, hajde, si kam parë do filma. Mirë, jemi me ullën dhe me shkotë posë, zemë e mëgjesi. Mëgjesi, Aldo, mëgjesi gjithve, jemi zgjuar shumë mirë sa i takon moti do me thërë, por edhe... Gjërave të bukura që vinë nga qyteti i Shkodrës. Hami, ha. Në fakt do thoja që do rikthehet lundrimi në liçenin e Shkodrës. Çfarë thotë, më thënë se kështu, na thua kështu kaq lehtë. Nuk di se si ta shpreh, domethënë, nuk e di nëse kuptohet lumturia. Po si do filloj lundrimin? Ku do lundroni? Në për liçen, na kanë ardhur dy varka shumë të bukura. Çfarë thotë mi? Kur them të bukura, nuk di domethënë. Jan varka shtetërore apo private? Jo, i ka sjell fondi shqiptar i zhvillimit. Është shtetërore do jetë. Sa mirë. Edhe po ishin shumë bukura, shumë interesante. Domethënë do lundrojmë të gjithë nëpër qytet se na merret edhe goja nga emocione. Po nga do shkoni mi? Ja lundrut, nga do shkoni? Po kështu në për liçen, domethënë. Pa çkot më kot. Me. Po kuptova. Kjo më shumë është për vizitorët, se ne edhe kemi lundruar më përpara, por vizitorët që vinë për të parë Shkodrën, dhe për shembull që shkojnë atë nga zona e Shirokës, e bëjnë edhe një xhiro në Liçen, edhe është shumë bukur në fakt. Dhe shpresoj që këto varka të jenë jetë gjatë dhe të mirë mbahen. Po po. Dhe të po, edhe të kam përshtypjen, kam përshtypjen që më shumë leverdike mos hypo këto varkë. Sepse po hypen varkë. Se kush e varkën? Në kur je jashtë, shef, apo jo? Po, pra, po. Në fakt, ne dje po e shikonim nga molloj aty në Shirok barkat edhe u mahnitëm. Nuk e di, nuk kisha parë barka ka që të bukra sa këto që kanë arë në Shkodër. Po, qa kishin dhe, në çantë në bëmë lumen, shtani? Kishin një gjam, do me thënë, tjerë zakonshëm, se ishin kështu të mbuluara. Kishin ca stola për brënda, vërtet shumë komod. Kishin edhe atë motorin. Qa thukim? Akull të ri. Më t'i gjovë. Me 0 km. Dertë tani si serë po më thu. Dertë tani. Shka e gjithi. Po, po. Ideja është për të ndrojë në përliqen. Na qënë një foto mi? Ta shofim një të varkën. Po, po, po.
Se me gjami im dhe ne, po. E pike zez me konkuru me varkan të mosh, hajde mere vesh. Mirë me ola, në njës një fotot shovin si janë varka. Të dashë miq, me pak fjallë, kështë e programin për ditën sotme dhe për të fillim jave. Mos haroni, mi gjithë shka shëndetin, trut e kokës në vend, pale në spak me një anditet. Në kalofshi mirë dhe me kismet, do të dëgjohemi e shikojmë sërish nesër në 7 minuta. Tung, tung.